Sot në Prishtinë ka qenë edhe i dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak, i cili ka zhvilluar takime me presidenten Vjosa Osmani, por edhe me kryeministrin Albin Kurti. Për të mësuar më shumë mbi këto takime do të kem një komunikim të drejtë për drejtë me Kosovë, Gjocin Kosovë. Përshëndes, mirëmbrëma. Çfarë u vendos, për çfarë u fol në takimet që zhvilloi Lajçak me Vjosa Osmanin dhe kryeministrin Kurti? Po, Ilir, normalisht tashmë është ditur që tema kryesore kur Zoti Lajçak vjen në Prishtinë, apo edhe në Beograd, do të thoja, tema kryesore tashmë është deeskalimi i situatës së krijuar, po them, to 2 muajt e fundit, pra që nga maj, fundi maj dhe ajo që farë ndodhi në fillim të qeshorit, ku edhe sot vazhdon të ketë tensione, situata është e brisht, dhe normalisht Zoti Lajçak në bazë të asaj dhe që farë deklaroj, realisht, pas takimeve, por edhe në bazë të njoftime që kanë lëshuar institucionet, paka shumë tem kryesore ka qenë veriu, dhe eskalimi situatës atje, gjetja një rrugë drejt asaj që do të qënte, po them, në rikthimin e të dyja paleve në tavolinë e dialogut, e me qëras do të vazhdoj pastaj edhe me normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Zoti Lajçak bëri të ditur se ka qenë, nuk kanë qenë takimet e leta, domethënë që të dy takimet kanë gjatur dikun më shumë se 3 orë. Me zonin Osmani ka qenë pak më i shkurt, do të thoja, se sa me zotin Kurti, duke pas parasysh është zoti Kurti ai që mban përgjegjësinë më të madhe sa i përket procesit të dialogut dhe negocimit me Serbinë. Ai tregoi se nuk ka qenë takim i lehtë, ashtu siç ka deklaruar pak a shumë edhe në takimet e tjera kohëve të fundit, sidomos pas fillimit të tensioneve. Megjithatë ai tha se janë shkëmbyer pikpamje idetë nga të dyja palët në mënyrë që të kuptohet pozicioni se cilët dhe për ditur se si do të duhej të vazhdoj tutje në mënyrë që gjithë kjo situatë të i kalohet. Po ashtu është pyetur edhe për çështjen e sankcione, për çka ai nuk ka dashur të flasë, por që ka thënë se këto sankcione janë aty, pra jo vetëm për Kosovën, por edhe Serbinë, dhe në rast se duhet edhe do të përdorë, me gjithat ai ka shpresuar dhe ka uruar që kjo situatë të mëzvi, pra që situatë është kaj drejt asaj që Bashkimi Evropian mësë ketë nevoj as të caktoj sankcione për Kosovën, apo t'i vazhdoj ato, e as të caktoj sankcione për Serbinë, cilat normalisht të thotë se janë të gaqme dhe janë përmendur nga vendet antare se edhe Serbia mund të balavacuot me sankcione në rrasë se ajo nuk do të drejtoj, do të dhecë, po thëmë, në bazë të kërkesave që ka Bashkimi Evropian sa i përket te kalimit e krizeve. Normalisht dy gjëra që ka përmendur zoti Lajçak në pas takimit me zonin Kurti ka qenë se kërkesat kryesore kanë qenë ato që i kanë pasur edhe më herët, pra 3 pikësh i planit evropian, që është deeskalimi, zgjedhjet e reja në veri dhe rikthimi në tavolinë e dialogut për normalizim të marrëdhënieve, por me atë sa kemi arritur të marrim vesh Ilir, në këto takime zoti Lajçak përveç kërkesave që tashmë dihen, ka sjell realisht edhe një dokument shtesë, i cili përmban dikon 10 apo 12 hapa, të cilët duhet t'i bëjnë apo t'i ndërmarrin të dyja palët në mënyrë që të shkohet drejt asaj që do ta tej kalonte krizën e krijuar tash së ku dhe normalisht do të kthente edhe palët në dialog përsëri. Megjithatë ky dokument që është pranuar edhe nga pala kosovare dhe që është sjell nga zoti Lajçak sot edhe normalisht do të dërguat edhe në Beograd nesër. Në mesin e gjitha tyre pikave që janë paraqitur, pra që janë mos të gabojtë edhe në 10 apo 12 hapa, në mesin e tyre 2 apo 3 prej tyre deri diku janë pothuajse problematike ose të papranueshme për palën kosovare, ndërkohë pjesa tjetër shihet si e negociueshme dhe si e pranueshme. Megjithatë mbetet e shihet se cilat do të jetë përgjigjja e shtetit të Kosovës edhe zyrtarisht sa i përket këtyre hapave e normalisht edhe qëndrimi i Serbisë në momentin kur ata do ta kenë këtë dokument do t'ju prezantohet nga ana e zotit Lajçak dhe pastaj do të shohim se cilë do të jenë hapa tutje po them qoftë për zbatu këto hapa që ka kërku Bashkimi Evropian dhe që i ka sjell tashmë tek palët dhe do t'i sjell edhe nesër në Serbi dhe normalisht pastaj edhe zbatimin atyre 3 pikave kryesore që do dërgonin drejt asaj që palët të rikthehen përsëri në tavolinë e negociatave. Po,
Ne do të ndjekim edhe një deklaratë të shkurtër të zotit Lajçak, më njëherë mbasi ka zhvilluar të dyja takimet pra me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, por gjithashtu edhe me kryeministrin Kurti. Ka një dakordësi për tri pikat që duhet të ndiqen për uljen e tensioneve, shtensionim, zgjedhje të reja dhe kthim në normalitet. Mirë po duhet që ende të diskutojmë për hapat konkrete. Takimi ishte i gjatë dhe shumë i rëndësishëm. Kurti ka prezantuar pikpamjen e tij, unë të mijat, për të kuptuar qëndrimet e njëri tjetrit. E jemi pajtuar që ky proces të vazhdojë. Bashkimi Evropian e ka bërë të qartë se ka sanksione të gatshme edhe për Serbinë. Do të zbatohen nëse kuptohet se Serbia nuk po vepron në përputhje me kërkesat e Bashkimit Evropian. Është vendim i shteteve anëtare.